Jemi rikthyer në studio, do tani do flasim për një temë që un jam. Çfarë? Presh? Për makinat. Ah, për makinat, ne fjetë të gjishtë. Do të kemi Lirim Gjurën, është pilot në gara drift dhe vetëm dy ditë më parë është pallur kampion në garën e fundit që u zhvillua në Tiranë. Mirëmëngjes Lirim. Mirëmëngjes. Lirimi është nga Dibra dhe jemi krenar. Lirim, zbrit nga makina. Normal. Shefi për makinat është gjithmonë, domethënë është një diçka e lindur, nuk mund. Nuk jam bërë, kam qenë. Shiko, unë lexova që ti nuk e ke nisë me makine, ke nisë me dy rota, jo me katër. Po, kam gjithmonë ka qenë në jo pasioni për makinat dhe motorat ka qenë shumë i egzageruar për në moshën në 10 vjeç. Që 10 vjeç? Po pra, po, ajo që na bën përshtypje mua dhe kolegu, dhe që ti nuk e lindur në Imola, ke lindur në Dibër. Në Peshkopi, madje. Unë kam lindur në Peshkopi, po fal zotit vlezet gjithë më të mëdhej se unë një më i vogli në më thonë shpi, edhe kishin gjithmonë makina, motora, po jep, ato kam pasionet tjera, kurse unë një më i pasionu më i mbas makinave dhe motorave. Gjurim ti, ku shkoje në shkollë, në Peshkopi, me qëfa shkoje? Në klasën e 7 shkoja me makinë në shkollë. Me makinë në shkollë, në klasën e 7. Me makinë në shkollë? E kishe atë polisën, e kishe burteze, se s'ka mu si. Polisën e vetëm që ka Peshkopia. Nuk isha i vetëmi, ishin edhe disa tjerë në Peshkopi, po ishin vitet 95-96. Ishin vite liberale. Po. Mendoj që ishte shumë një libertan. Nuk lejohi, po... Ishte ato vitet... Ja, në fakt, atere, dy gjera lejoheshin. Piramidat, firmat piramidale dhe kalamajt e vegjil që të shkollin makinë me makinë shkollë të veçare. Po, mendimin ti nuk është gjë e fundit që duhet bëjë një 14 vjeçare. Po... Pasioni ishte prej moshën 10 vjeç, domethënë ishin ato ishte qefi makinave gjithmonë funi kishan moshë 10 vjeç, 12 vjeç, edhe shkoja në për oficina në Peshkopi duke folur me ato mekanikët 30, 40 vjeç, edhe më shifshin domethënë si kshu, po më kanë marr prej kur isha i vogël domethënë më merrshin me vete se shikonin që unë ja shumë i talentu, do më kisha talent ose kisha shumë qef pjesën e mekanikës edhe pjesën e makinave edhe tani kur i takoj ato mekanikë moshë madhe thonë, tret heri ki qenë do më thonë tip që vje rjetë e koficina prej mqes dhe ndarë duke pas që bëjmë ne. Do më thonë ti ta që jeton me këtë punë praktikisht, apo jo? Apo është vazhdon, është hobi, është pasion? Jo, unë e kam këthy nga pasion, e kam këthy në punë, edhe të një bëjë që ishi, në kam si punë. Pra, ti je, le themi, garuës profesionist, apo jo? Po, po. Po, që kur, sa vite ka? Që dhe makinën tënde, ti një manipulon vetë. Nuk ka shumë, në më thonë, në drift, nuk ka shumë vite, që ka tre vite që në më thonë, bëjë gara drifti. Një vit kam qenë filestar, do më thonë, në street, në super street, kurse ka dy vite që bëj gara në pro një, që është maksimumi kategorisë për driftin, që makina do të ketë paktën 500 kuaj fuqi e sipër. 500 kuaj fuqi e sipër, dhe kam përshtypjen që ti këto 500 i ke lënë mbrapa me makinën tënde, makina jote do të ketë qik më shumë, apo jo? Makina ime ka tre lojë, nuk e në Shqipë, do më dhe nuk e është mafatura, do më dhe në që një të njështë. Tre lojë, modifikuar. Është një makinë modifikuar që ka tre lojë, kam tre lojë mënyra është me e përdorë, do më dhe 500 kuaj fuqi, 700 ose 950 kuaj, mbi 900 kuaj fuqi. Kjo makinë është përdhim shqiptarë, besoj? Nissan.
Nissan Silvia Makina me motor Toyota. me motor Toyota, cambio edhe cambio është BMW. Po kush ti modifikon këto? Kush ti modifikon? Kush ja merr pjesët nga kompanitë ndryshme dhe i asemblon në një makinë? Ku i bën ti këto punë? Janë gjitha pjesë që nuk është shumë e vështirë për të gjithë, po kombinimi edhe që makinat të shkojë mirë, janë gjithmonë para çdo gare, makina kontrollohet 2 ditë para dhe bëhet çdo lloj kontrolli. Që tjetë mundur që kurdo që të paraqitemi i garë, mos kem problem me makinën. Po mirë, si është mundur që ti ka që vite me makinën dhe s'ke bërë asnjë aksident? Si ka mundësi? Nuk kam bërë aksnerë, mendoj që jam heci shumë mirë me makinë. A, respektojnë këto limite, tabelat? Jo. Nuk i respektojnë? Po, nuk është e pa mundur të respektojnë gjitha të regulloret e qakullimit, po nuk e, në më thonë, në rrugë nuk e egzageroj. Nuk e egzageron. Pastaj, kur egzageron aj shumë sa që mos të shofin fare policët. Iu, kaloj një makinë. Jam gjithmonë tip agresiv në pista, ose edhe në rrugë, po varet nga momentet. Jam tip, në më thonë, jam gjithmonë nuk kam gjysë mizure. E qartë. O je zjarë, ose je... O zero. Edhe, Lirim, po... Shku e kam mendur gjithmonë, si. Lirim, nga motorit tek makina, dhe kjo koha që ishte në mes, gjithë e kohë të martosh? Po... Gjithë e kohë. E ke marrë me motor, nusën, apo me makinë? Me makinë. Shiko, ti gjaturës të ndë... Nusën e zë makina? Ska ko se është më shpet në shpisë sa pazëri. Jo, më gjithmon... I kujdeshëm. A do kishe pas qef që t'kishe një emër tjetër, për shëmëll, jo Lirim, po Gjirim. Gjirim Gomash. Jo, se t'i është emër që unë në gjithë, për gjithë shokët edhe për gjithë njerëzit, jam i njoftë me emrin Loli, prej në fëmijërisë. Edhe po të shohësh makinën time, në xhamin e parë ka flamurin shqiptar në të djathtë, ka një të shkruar të madhe Loli, edhe flamurin italian në kratë majtë. Ta që nga shpjegoj qik flamurin italian, se nga bërë gjelos kolegun. Po në jetoj në Itali, nga 27 vite. Po ta që nga kështë e thënë që në fillim, unë kisha i denë që ti shkonë për gara dhe këthesh në Shqipëri. Jo, dhe nuk harron të këthesh, prap të kë ne të marrë pjesë të dali pari. Na e përshkruaj pak të garen e fundit që patën në Tiranë, se të do jetë ishte gara që do të coj ty në Katar me 8 djetor. Duke qenë për gara në Tiranë, duke qenë se unë kam bërë gara në shumë vendet të Evropës, në momentin që kam parë që ka një event, një gara në Shqipëri, edhe pse këtë muaj kam pas një garë para një muaj në Bukarest, kam një garë në Brescia me datë 15 të djelen, kam një garë me 29 në Parma, unë kam marrë vesh që ka një garë në Shqipëri, edhe jam njës direkt, nuk kam mendu fare, vetëm kam bo një kontakt që t'jem i shkurër të gara, e jam njësë për Shqipëri, se nuk kam qenë asë njërë të bëjë gara Shqipëri, edhe ishte, u qenë se, atë të është vendi ku kam linë dhe jam rritë, dhe jam shqiptarë, dhe më thonë, ishte gjë. Kështë mendimi, është gjë e durë që duhet bëja, dhe më thonë, dhja. Lilo. Lilo, ka pukër e the. Në përshkopi, Loli. Loli, a e thash mirë? Po. A pra? Po, fikse. Si? Si të thonë italianët? Loli. Atere, Loli, a e di që në Peshkopi temperatura
mesatare vjetore është rritur 0.8 grad dhe ti ke një kontribut shumë të madh? Po ngatymi, ngatymi. Pra, nga efekti serë. Domethënë, ke harxuar më shumë karburant ti sa gjithë televizionet për makinat e të ftuarve. Po themi, mora një rast. Po, krahasim i bëre. Po në Katar do shkosh me makinën tënde, do mundesh do të shkosh se dje kur folëm pak si kishe ca dyshime. Qefi është shumë i madh që të shkoj me makinën time. E për bëjmë nga Afrika Jugut, se ka ja 2-3 luftra rrugës. Jo se është, në më thonë, makinat gjitha janë përgatitme. Makina ime ka, është e veçantë që është njëre kuqe, me shqiponjen, me flamon shqiptar. Standard kuqe rrugës. Është një makinë që e kam përgatit gjithçka vetë. Edhe jam i sigurt që po shkoj me makinën time do të jap rezultate. Apo kam përshtypjen që ti atje do bësh një aksident ndonjë gjë sepse ti nuk frenon dot atje. Nuk frenon dot në Katar sepse nuk lejohet alkooli i frenave. Po shumë kampion evropian para se të him pistë i stakojnë frenat. Në më thonë, i heqin sistemin i frenimit, se thotë në qofë se do të dalësh, pakën, do të mos kemë sistem frenimit që të fitoj garën. Interesant, do më thonë, ti ja lepa staj në dorë fatit, atë, me gjithë se makinat janë të mbrojtëra, besoj ju keni një mbrojtje speciale brenda makinës, pavarësisht se nuk janë nga ato makinat tipike. Jo, e kanë, në më thonë, makina ime ka gjithë llojet e sistemeve, duke vazhduar nga dy zjarë fikse, do më thënë, njëna që aktivohet nga jashtë, nga mrenda, ka roll bar certifikuar, ka rrypat me 5 tokë, se dilen, i ka gjitha, do më thënë, gjitha sistemet. Ishala nuk i shef si punojnë, mos u hapshin kur ato, airbagët, do më thënë, se mos bëf shkullë. Jo, ishtë, do më thënë, je ko gjatë trim, je shumë trim, nuk e di. Pse do gjova një James Dean në për të, do më thënë? Po, makina është e njërë me atët e kampionit. Makina është e njërë me atët kampionit botës, që është kampionin fuqi, ka 2 vite. Dhe po të gjitha të Fast and Furious gjithë në Japoni, por dorin Nissan Silvia SO 14 ose SO 15, për ga... Të gjitha janë me motor Toyota Supra. Do më thënë, bëjmë që a bëjmë në Europë, makinat më të shpejta dhe rezistente i bëjmë japonezët? Është sakt. është sakt. është sakt. Shumë mirë. Jo se makinat evropiane janë shumë mirë. Po... Toyota ka qenë gjithmonë superfuqie. Lirim, ka dhe një gjë, do më thënë, jemi në fund të intervjisës, nga fundi, besoj. Ti tani, në lartësin e arritjeve të tua dhe të profesionalizmit tëndë, do t'ja sugjeroje të rinjve që ti hyni kësaj rrugë, apo do kene këshill tjetër të veçantë? Pra, a është për këdo që thjesht ka qef makinat? Nuk është për këdo. Shume vështirë të realizosh, se duhet shumë pasion, duhet makinat duhet kanë gjithmonë kosto shumë të altë, por është diçka që me i qefi nuk bledë. është një diçka që me i makinë garash i... E kanë parë në televizor. Në moment që e ngarë, kur së brejti e se do këmite e vegjën, kur dalin prej, kur i qonë tek lojrat, do më thonë, një gjoj tjilë. Êshtë të qka e ndryshë në realitet, këtë të shetuash. Po, pa tjetër. Ne të rëmë suksese, realitet në tënde të radhës dhe... E nga vjen shumë mirë që nga bën krenar, që dërgonë flamurin tonë, që është mi bukurin botë. Flamurin është mi bukurin botë dhe unë e kam gjitha makinat e mija. Të branduara me flamur. Janë në ngjyrë të kuqe.
Paske shumë që makina. edhe me të mundësi për. Kam disa makina garash. Edhe rally, ha? Se ka dhe një pasion të madh për garat rally. Edhe, kam bërë shumë gara edhe off-road. Edhe gjitha makinat i kam, jam, gjitha i kam, çfarë do lloj ngjyre që mund t'i kem ble, i kam bërë ngjyrë të kuqe me shifon. Tregon që ti asnjëherë do ta humbësh lidhjen me vendin tënd që të ka lindur e të ka rritur e të ka ushqyer këtë pasion. Është gjë më normal, domethënë nuk mund jemi shqiptar edhe kudo që të shkojmë, kudo që të është, domethënë jemi shqiptar. Super. Falenderojmë shumë dhe shihemi në fitoren tënde të radhës. Faleminderit për jush. Ju përshëndes të gjithëve. Përshëndetje. Ditë mbar. Përshëndetje, faleminderit. Do kemi pas pak për të folur për sportin. Për ndeshje. Se kishte sport kjo që pam deri tash, apo kishte sport ekstrem? Jo, po. Sport, po, tani kemi sportin. Kemi parasysh apo jo? Do të thotë sporti, tani është sporti. Është tamam futbolli. Erdhi momenti. Datë e madhe sa. Po. Pas pak. Ti ke bilet po ne? Go, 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 go.